Shqipëria për posë është konsideruar si një nga vëndet më të bukura të Balkanit pri natyrës mahnica. Çmimet e lira dhe kushtet e përballueshme të jetesës e kanë bërë atë të pëlqyer për shumë të huaj. Kështu ani shkrimin për vendin ton, Schengen Visa, që ka renditur vendet europiane më të lira për të jetuar. Sipas medias, 420 dollar në muaj janë të mjaftueshme për të jetuar në Shqipëri, pa përfshirë Qiranë. Tirana konsiderohet një prej qyteteve më të përballueshme ekonomikisht në Ballkan. Kryeqyteti është i njohur për baret, klubet dhe kafenet, si dhe për muzet dhe monumentet historike. Pasti vjen Durrësi si destinacioni më i madh detar në Shqipëri, që është cilësuar nga Schengen Visa si një parajsë e udhëtarëve. Ndërsa Saranda, e njohur si perla e jugut, është një prej qyteteve më të popullura në vend. Sipas Schengen Visa, ka plazhe të mrekullueshme dhe një pamje mahnitse, dhe sipas standardeve europiane, është jashtëzakonisht i lirë dhe një nga vendet më të bukura ku mund të jetohet. Një tjetër vend i lirë europian për të jetuar është Rumania. Ky vend njihet për njerëzit miqësor, ushqimin e lirë, për kushtet e jetesës dhe për bukuritë e tij. Kostot e vlerësuar të jetesës për një person beqar në Rumani janë 499 dollar në muaj, pa përfshirë qiranë. Po ashtu Bullgaria është konsideruar një nga vendet më të përshtatshme për të jetuar për shkak të kostos së lirë. Sipas shkrimit, 506 dollar në muaj, duke përfshirë qiranë, janë mjaftueshëm për të jetuar atje. Edhe Republika Çeke, Polonia dhe Slovenia mund të ofrojnë pamje të mahnitshme me çmime të arsyeshme, shkruan Schengen Visa. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.